Matej, nuk ka votim, nuk ka votim, qetësi ju lutem, është bërë në kuvendin e Republikës, e që ka qenë kriminal, e ne nuk e kemi kundërshtuar edhe denoncuar. Ju lutem policia brenda kuvendit. Thanks for watching our YouTube channel. Follow today's top stories and breaking news by downloading the NBC News app.